Sipas të dhënave nga Qendra Kombëtare Operacionale e Emergjencave Civile, gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 39 vatra zjarri. Pasi punët të pandërprerë të forcave operacionale u bëjnë mundur izolimi plot dhe shuarja 33 vatrave. Në operacionet për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 1371 forca operacionale, 75 mjete, helikopteri i forcave të armatosura dhe 2 avion kanadër të qeverisë italiane. Vjojnë aktive ditën e sotme zjarret në zonën pyjore Bodet të bashkisë Malisht, në fshatin Skuraj, në malin e Kakariqit, në fshatin Gjadër, bashkisë Lezhë dhe Kurbin, në fshatin Zavalin, bashkia Elbasan, në fshatin Kus, bashkia Tiranë. Janë duke punuar strukturat e pushtetit vendor të mbështetura nga ato në nivel qendror për shuarje përfundimtare të tyre. Aktualisht vatrat nuk paraqesin rrezik për zonat e banuara apo për përhapje të mëtejshme. Situata në bashkitë e qarqeve të tjera ditën e sotme paraqitet relativisht e qetë. Kërkojmë nga të gjitha institucionet dhe strukturat e sistemit të mbrojtjes civile angazhimin e tyre maksimal për menaxhimin e situatave të shkaktuara nga zjarret. Ju bëjmë thirrje qytetarëve të raportojnë në kohë në numrat e emergjencave për çdo problematik. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të vijojë pandërprerje ndjekjen e situatave dhe do të angazhojë të gjitha kapacitetet në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar sipas rastit.